Qeveria shqiptare ka kërkuar kuvendit të ndryshojë ligjin për lojrat e fatit në Republikën e Shqipërisë. Sipas qeverisë, qëllimi kryesor i nismës ligjore është rikthimi i kategorisë së basave sportive vetëm në formën online, me qëllim formalizimin e tregut të lojrave të fatit për këtë kategori lojë duke licencuar subjekte të cilët kanë eksperiencë në ushtrimin e aktiviteteve baste sportive. Ekzekutivi shqiptar kërkon të garantojë të ardhurat të mbledhur nga aktiviteti bastave sportive online për mbështetjen direkt në fushën e sportit, kulturës, inovacionit dhe teknologjisë inovacionit por dhe financimin e programeve të mbrojtës lojtarit. Sa ka që Ministri Finansave në, në kujdesin e zvënës ministres Vasili Gaviro, ka apur të rjezën e diskutimit me përfajsusit e federatës Sportive në bikë të draft të qeveris. Zvëndës Ministra Vjero të atër pranishmëve në të rjezën e të tjurë presaj se projekti qeveri se rekten baset sportive në formën online duke kërkuar të nëzis formalizimin, të garantoj të ardhura, si dhe të tjeri shpërndaj këtot fundit në funksion të sportit, inovacionit, teknologjis dhe programeve për mbrojtjen e lojtarit. Radio Televizion Shqiptar disponon të plot ndryshimet ligjore të kërkuara nga qeveria shqiptare. Sipas këtyre ndryshimeve, për krijimin e garancive për fituesit e lojrave të fatit, organizatori i kategorisë baste sportive online është i detyruar të ngursojë një fond prej 120 milion lekësh në një llogaritë veçantë bankare në favor të Ministrisë së Financave, i cili zhbllokohet vetëm me urdhë të Ministrit të Përgjegjësisë për, për Financat. Do të krijohet gjithashtu një fond i posaçëm për mbështetje direkte në fushën e sportit, kulturës, inovacionit, duke licenzuar subjekte të cilat kanë eksperiencë në ushtrimin e aktivitetit baste sportive, jo vetëm brenda vendit, por edhe ndërkomtare. Deri në vitin 2018, kanë ushtruar ve në kategorinë në sportive tre kompani të cilat ishen licenzuar për një afat 10 vjeqar në këtë kategori loje, si pas të dhenave të autoritetit në bëkqyri se lorëve të fatit. Numëri pikave sekundare të ushtrimit të aktivitetit për kategorinë e sportive në vitin 2018 ka ishen 4214 në gjithë teritorin e vendit, ndërsa numërit punësuarve për këtë kategori ka qenë 6700 punonjës. Me ndryshimet ligjore të viti 2018 u përcaktua se organizatorët e basteve sportive, baste për garat në pistë dhe lorat elektronike në distancë, nga shqoqeri venda se apo tue do të ushtrojnë aktivitetin e tyre dhe në datën 31 të orë 2018. Edhepse aktiviteti basteve sportive ndolua me liqë, kuj aktivitetu kanalizua të ushtrojnë në të zesë. Nga e autoritetit të së se të fatit në vitet 2019-2022, I janë ushtruar në total 1421 kontrolë nga ku janë realizuar konfiskime, procedime penale dhe masa administrative me gjop për 135 subjekte dhe individ që operonin në mënyrë të jashtëligjshme në tregun e lorëve të fatit. Ligjëri është në konsultim publik deri në datën 4 maj 2023.